Partizani rizikon të mos ketë përndeshjen decisive të Entes, Tranjeri Neptun Bajko. Seancat e fundit stërvitore janë zhvilluar nga dy zëvendës trajnerët, Genci Tomori dhe Ilir Shulku. Sipas mjekut të skuadrës, Luka Heqimi, Bajko vuan nga një infeksion në lëkurë në këmbën e majtë. Gjithsesi, në kampin e kuq të sigurojnë se sëmundja e Bajkës do të jetë një arsye më shumë për të rritur më shumë moralin e skuadrës në kërkim të kualifikimit të ndërruar. Që dje, e gjithë skuadra e Partizanit ka filluar grumbullimin në ambientet e Hotel Chateau Linza dhe duket se impenjimi dhe përqendrimi i skuadrës është në maksimumin e mundshëm. Pak ndryshime në vendosjen e fushë në krahasim me ndeshjen e Sofjes dy javë më parë. Morali i skuadrës është mjaft i lartë, mendojmë që të zhvillojmë një lojë të bukur, pasi siç dihet stadiumi besoj se do të mbushet plot, një lojë të bukur për të kënaqur publikun dhe pse jo më shpresojmë edhe te kualifikimi. Unë shpresoj që të kualifikohemi në këtë ndeshje dhe më mbrava pasaj do flasim përsëri se cilat janë objektivat e Partizanit, që i kemi përsëritur për herë të njëmit, që në themelimin e vetë është vetëm marrja e trofeve dhe asgjë tjetër. Interesimi i jashtëzakonshëm duket prej ditësh kur numri i biletave të shitura dy ditë përpara ndeshjes është 6000. Ndeshja që do të transmetohet drejt për së drejti nga televizioni Klan, parashikohet të ketë një numër rekord tifozash për Kupat e Europës në këto vitet e fundit në Shqipëri.